Başım sizə qəsəm olsun. Allah istəbir. Əmrin riza. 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 Allah istəbir. Zor. E ka vetë një pyetje do të që neve, sidomos na tash na veç jemi sa vet, edhe na ndodh kjo. Në dhebin anë fije dhe fendi joshtë dhe fendi lertu, është fakt që të imë kasë në dhebë ki drejt me i shkurtuar në mazën, no? Kër jemi sa vet. Po la kum shkurt të djallin Zvicër, kome nej, 13 ditë, 14 ditë, po la. 14 ditë kome nej, Në tunejt kokë në bre, hozë, tunejt banjo nga lkura po, po stoqia po, veni mirë po, nëzër po, menzevje qëndrore, tonat mira. Se mos mi falë katër, se mos mi falë katër reqate drejt, po mi falë me shdy, unë du mi falë krejt. E mirë, ti fali, po stupë sa të të mi hangë në ditën e vjami. Pse? Se ti po qëtë një shëriat në vetër. Kusht ka thonë ty që dhe të me i falë katra? Po një për të nejë. Pa Allah me shumë, ti veç këse, kur më sunatë? Po fali të... Po, shëriati është shëriati. Islami është islam. Menja që me mërmuë tjetër se. Ti fali dy obligative e kinë me vëhebin anëfi, me shkurtuar, obligative. Veç nëse shkon gjami, ma se vendiu, kuj falë katra, ti dhe të mi falë katra. Ose shko dhe dhe në gjami, vjen imami, një hoqë, o e një hoqë për një, mulle që të ima, po jo musafir, që të, ke musafir s'ke, këj hoqë, o mirë me dola tje, që, këj falë dy, ndrejë, po vesh nga më drejtojt neve dhe, lazer, këj hoqë a ju s'po mërë ka vesh, këj me zorëm që i ti ka për para, unë e drej falë i dy se jo musafir, kur dha se la unë që u falë jo dhe dy, po kështë të bëhë, s'pish më njësë, se ju sili musafir. Me re, po do ma mirë vendosi, po nësi ju delti atyne për para, dhëtë mi falë dy, ataj falë i kotra. A mu me thonë, po masi jo mbre të nejtë hojtë, ani masi jo të nejtë falit. Se është islam, është e vërtet se djetarë thotë se imam Aliu ka thonë, ju e dini që mester më falni, mester e të të miro mes kështu për mi. Edhe kanë pyti kushtët, Me këta jecum, na jo me këta, kështu ses njeri me këta, dhe të mas jecum me këta, pse mos mjero me jesë në kohët këtët, sepse të të feja së qysh ta mërmenja, po qysh ka thonë Zotit për një. Ma konë qysh ta mërmenja, të një këshmiro ka poshtë, po është qysh ka thonë Allah për që. Kërë një në kohëndë, nësë jetë në kohë është kohë për dhja, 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 Vendas të ditër po falë në Kosovë, ta mos e kemë rive zhme. A une, këtë në Zvicër, jo Musafir, jo Mjabanji, njëna si Musafir. A kur këthena nga te, është dhe një. A nëse nuk e njën vetën si Vendas Kosovë, po, e njën vetën Musafir, po falë edhe të po. Jo, se jam ashtu. Allah është përbjeft, jam ma gatë dhe do t'i konë 14 ditë në kuzojnë i shumë. Po t'i shenë konë 14 ku ma mjetë. Halim dhe rëzot. Bo, edhe njësë kërgjim që pas ka pak si të një që të në shumë, do të qështjes të markesës dhe jesa e i lejime dhe në jesa. Që ka një temë, Këtë më rëtëmë një mërë. A jeni e kërështë? A kone një pa mërëmë? Po. Pa mërëmë? Kërështë? Shumë i zërë mërëmë. I mërëmë, të di. Do të veç pak o kanë, po jo të shpudolim shumic, nëse dhe vetë jemi pa mërëmë. E o që ta një bënë sërke gjemoti, po. Unë e thëmë se Allah Gjeleshanu në ka bo obligim martese, ka thonë, vëllat të kërëvuzina, mos ju ofroni amoralitetit, martoni që ti largoni unëve të këqia, martoni që tjeni njerëz ma serios, kryoni familje, dhe pa u martuë njerëzimi shkon të shu, jo të zgjëru, e Ameri Jona Lesram ka unë të këtheru, të bardu, martoni, shtohoni edhe largoni, so ma largme. Shtohu një ma shumë, dhe të veinni i mubahim biku më në ume me jonë në kjame, dhe se unë e komo krenu para tjerve se i meti jem në tjetë ma shumëti. Ta shtu të na,
e shoh edhe në Zvicër e kanë marrë shqiptar traditën e zvicranëve, një ose dy. Jo, shtohu, wala taqtulu auladakum khashyata al-imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Mos i vroni fëmijën e juaj. Jo mos e vroni me dorë, mos e obërto. Mos u nal mos me marru fëmijë, duke u thutë se smoj me majt të Zvicër është thirr. S'ke nevojë me majti. Allahu dhe gjenafe, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kjo ajete kuranor dhe kjo kuran është shumë interesant. Lyp shumë mund djersit me kuptu. Shri qatë të zotë. Nahnu nërzukuhum wa iyahum. Me na vetë njëve këshumon, nahnu nërzukuhum wa iyahum. Na ju furnizojmë juve dhe ata i ka unë, na ju furnizojmë ata dhe juve. Për mes thmive, hatri thmive, hanë ju. Po mos me konë thmija, s'mun me shtia s'ti ka shumë ju. Hatri thmive hanë rizkë prindit. Hatri tyne. Këta jënë sebebë që ty ta qënë pleshtë tonë, o gjëllarë tonë, këtë nërë kanë lunë, o zotë hatri sabive, i shtazve, i shpezve, kështu ju lunë. Hatri tynët që në zotë i riskun edhe këtyne pajve. Andaj, për nga mire Risratu Seram në ka të regullë se njeri u martohet për një gru që i ka disa kushte, për disa gjana, për moralin që ka, bukurin që ka, pasurin që ka, për jarin, familin që ka, edhe dinin që ka. Cire me zhjetë, që ato që është në e bukur, qa këqyrin i aso me zgjedh ma të bukure, për nga mirja lejë sëratu sëram ka onë thëkhtër dhe të din të ribet i dhe. Zgjedh ato që e ka fen, pështove, ajo që e ka fen i ka gjithë ato tjera. Mos e mërë pëse i ka letrat për marrë, se ato letrat i kur dalit për unëshë. Pëse është e filon familjes për marrë, valla, valla i në është e bukur, shtirë mo da për i sajna, qysh mos për marrë ta? Ja. Me ato me thejë, anë i shprish pun, me qilu dhe me feje bukur, pëse jo? Nuk po thonë merë ato që Allah dhe Gjelal ka ndodhë me një djetarë, po i thënë zancitve, merë një mes timen, meset, të tëse është fetare, është me mbulute, merë e merë, këti s'po i përqenë djoni, po s'po më përqenë o gjëpërdi, s'po më përqenë djoni, të të po merë se e ka fejnë është e familjes mire, dhe to s'po më përqenë dikur o gjallohë nuk e merë tjetër kush habitet, nuk e dhe nuk e merë një si i ti si qëtër e merë zotit. Kështë të deskret, në të merë Allah dhe Gjelalu, unë së e marë, do, ajo po, dhe të zhjeda ato që e ka fe, ndash me qeni knaqë. Allah e shmërë. Po pësaj që të kaqëme që po përfëndonë, mos të zhashma shumë, edhe ju e një lorë, edhe neve dhe efendilet, mave që ullohet duke në dëgjuar. Allah i më dhe rëfë, mësëram aleykum, ahmetullahi. Allah i më dhe rëfë, mësëram aleykum, ahmetullahi.